Ministria e Punëve të Brendshme e Maqedonisë ka njoftuar se rreth 25 në shtetas të Maqedonisë kanë vdekur në Sirri dhe vendet e tjera të Lindjes së Mesme, ndërkohë që 50 persona tjerë sipas informacioneve që posedojnë akoma gjenden në luftrat në Sirri dhe në Irak. Në bazë të Kodit Penal të Maqedonisë, pjesëmarrja ose rekrutimi i personave për të përfshirë në luftrat e jashtme paraqet vepër penale, për të cilën parashikohet dënimi së paku 5 vjet burgim. Ekspertët në Maqedoni thonë se autoritetet shtetërore përposh masave ndëshkuese të parapara me ligj, duhet të intensifikojnë bashkëpunimin me bashkësinë fetare islame të Maqedonisë, si mekanizëm shumë i rëndësishëm për të parandaluar veprimin e strukturave radikale islame në vend. Shkrimet në disa media se në Maqedoni ekzistojnë kampe të trajnimit për luftëtarë që i bashkohen shtetit islamik, mund të jenë reale. Kjo me vet faktin se deri më tani janë evidentuar mbi 100 qytetarë të Maqedonisë që kanë luftuar në radhët e shtetit islamik, e të cilët paraprakisht është dashur të trajnohen dhe organizohen për të qenë të aftë për fshije në luftime, thonë njësit e këtyre rrethanave. Sipas ekspertëve për çështje sigurie, për përdresa Maqedonia si shtet nuk është pjesë e strukturave të Bashkimit Evropian, veçanërisht të NATO-s, këmbimi informacioneve për të luftuar shfaqjen e aktiviteteve ekstremiste re realizohet me shumë vështirësi për shkak të procedurave ligjore gjatë shkëmbimit të informacioneve ndërmjet shteteve me karakter të sigurisë lartë. Së fundmi, mediat kanë informuar se në fillim të muajit në Sirie ka humbur jetën edhe një iri shqiptar nga Sarai Shkupit, por nga Ministria e Punëve të Brendshme nuk kanë dhënë asnjë informacion për këtë ngjarje.